ti nuk duhet të ndjesh fajtore nga një strategji e mbjetesës e cila erdhi si pasojë e dhunës në familje dhe jo si zgjedhje jotja. Mbi të gjitha, ti nuk duhet të ndjesh fajtore për kur gjë që bën në jetë përderisa nuk i dëmton të tjerët, ose nuk lun me dinjitetin e të tjerëve, ose me taksën e të tjerëve dhe me kompromitimin e të tjerëve. Kështu që përderisa ti arrin me u përkujdes për veten, me i shëru traumat e tua dhe me siguru mbjetesën tonë dhe pa e dëmtu askënd, nuk do është mundni paragjykuar ose e përjashtuar nga shoqëria, sepse në fakt shoqëria gjithmonë ka tendencë me paragjyku dhe me përjashtu njerëz specifikisht të ndryshëm nga momentet të caktuara të jetës, por kjo ty do të shërbej që të bësh më e fortë dhe të pranosh gjërat ashtu si që sjell jeta edhe jo të pyesësh në idenë ku gabova.